Rritja e faturave të energjisë elektrike prej muajit gusht, kur nisi për llogaritja e re, është bërë shqetësuese, sidomos për kompanitë që i takojnë bloku të tretë e përpjet, që Komisioni Rregullatori ka emëruar si harxhues të mëdhenj të energjisë elektrike, po tregojnë për faturat me rritje enorme, të cilat thonë se nuk do të mund t'i përballojnë. Një situatë ngjashme ka paraqitur edhe Spitali i Përgjithshëm i Gostivarit, doktor Ferit Murat, përmes një reagimi të bërë publik në Facebook, ata thonë se nga analizat financiare që i kanë bërë duke u bazuar në dokumentacione zyrtare dhe duke krahasuar faturat e muajit gusht të vitit 2018, 2019, 2020, 2021 dhe 2022, si pasojë rritjes së çmimit të energjisë elektrike, fatura e muajit gusht 2021 krahasuar me gushtin e 2022-shit shënon rritje prej 451%. Fatura e muajit gusht 2018 7015 euro, fatura e muajit gusht 2019 7517 euro, plus 8% rritje krahasuar me muajin gusht 2018. Fatura e muajit gusht 2020 6166 euro, minus 23% ulje krahasuar me muajin gusht 2019. Fatura e muajit gusht 2021 8258 euro, plus 34% rritje krahasuar me muajin gusht 2020. Faktura e muajit gusht 2022, 25536 euro, plus 451% rritje krahasuar me muajin gusht 2021. Mëtej kanë theksuar se me keqardhje duhet të thonë se nëse vazhdon ky çmim i lartë i energjisë elektrike edhe në muajt në vazhdim, do të jetë vërtet tepër e vështirë funksionimi, menaxhimi dhe realizimi i projekteve dhe planeve bazë.